Sepse në, kur e shohim që ka njerëz të tillë, mundet me qenë inspirim për shumë të tjerë. Pastaj, sa është si trend në rritje, Albana? Sa e vreni këto? Nëse këthihemi, dështa heq ma larë kësë sa vitit 2017 kër e ka njës Altrejt. Nëse e bojmë një krasim prej atë herë me tashtë, sa shihet që është në rritje si trend? Na, kur shihet rritje e organizimeve, është ajo kur vetë organizatorët thrasen edhe thonë, na po dojmë organizu vërimin e qokëtët. Atëherë është vedisimi i institucioneve, i bizneseve private, cilat, do më thonë, është iniciativ e punëtorve, e stafit ata që shpring nga dishmëri edhe dojmë e dhuru gjak, ma ndejë mirët organizatori. E kjo është një reflektem që popullata jonë është vedisu për dhurimin e gjakët, e denë rëndësin e dhurimin e gjakët. Kjo është puna jonë cilën na e bojmë që sa vite për më orderi të kjo ditë që ty të tret vetë organizatori edhe danë me organizatorimin e gjakut. Kur të tret për herë të parë dhe kanë dëgju që është organizu për shambull në Altrejt ose është organizu me një institucion tjetër, atëherë është knatësi sepse ti nuk i nevoj me umarë ma shumë rrëth organizimit në kuptimin që ti dush me majtë legjerat rrëth rëndësis dhurimi gjakut, po ata janë të vedishëm edhe din një rëndësin e dhurimi gjakut. Kjo është dhe më thonë puna jonë reflektimi punës tonë cilën na e bojmë që sa. Artan, ti sa e vrim base brenda në staf, kështu një krahasim prej kur e keni njës deri tash, ash ka shku duke u rritë numri i të interesuarve, sepse ndoshta në fillim janë ato se qysh me u realizu, qysh ka me ecë, gjithë qka, kena me folje dhe për këto procedurë.